Ishte ndalimi tek lajmi i fundit, ku banorët në Koman kanë bllokuar mëngjesin e së shtunës tunelin hyrës për në Komas në Koman në shenjë proteste pas bllokimit të mjeteve lundruese. Do flasim për këtë temë, ka përplasje momentalisht, do kemi kolegun Teodor Gjergë me cilin do lidhemi një herë sapo të përfundojmë këtë anoncim.